Në dersin e natës së mbrëmshme kemi fol diçka se si besimtari musliman të sillet dhe të mbaj lidhjet jo me dikën më larg, po ta mbaj lidhjen me atë prej cilit Allahu i lartëmadhruar ja ka mundësuar që të bëhet sebeb dhe të jetë në këtë dunjë. Është fjala pra, kemi folur për respektin ndaj prindërve. Ndërsa në këtë natë prap diçka e ngjashme, mirë po vlen do mund të theksohen këto derse njëri pas tjetrit me qëllim se kur njeriu, kur besimtari musliman e mëson veten që të respektojë prindët e vet, atëherë do të mësohet dhe do të ketë parasysh se si të sillet, si të jetë raporti i tij me ata të cilët janë dhe kanë lidhje me familjen e tij. Andaj dersi jon në këtë natë, ky fjalim i shkurtër, do të mundohemi që të flasmi diçka se si besimtari musliman duhet të mirëmbaj lidhjet farefisnore. Rrethin me cilin e ka, prej familjes duke u nisur domon nga ana e babës, pastaj domon edhe nga ana e nënës që ka deri diku. Pra ky besimtar musliman, përveç këtyre ta mbaj edhe rrethin me ata të cilët domon e ka një lidhje si të afërm dhe kështu në përgjithësi. Andaj si besimtar musliman, në qoftë se dëshiron që Allahu i lartëmadhruar të jetë i kënaqër me të, duhet ta ketim dhe mos të bëhet prej atyre të cilët mendojnë se unë vetë jetoj dhe nuk kam nevojë për askën. Sepse Allahu i lartëmadhruar, shumë ajete që i kemi përmend, shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ftesa dhe thirrje për besimtarët musliman është që të kenë bashkëpunim. Atëherë kur kanë bashkëpunim, askush nuk mund me i përqa. Atëherë kur janë të lidhur njëri me tjetrin, askush nuk mund me ardhë me ide të ndryshme të cilët të lojnë në rrugë. Ashtu si që kemi përmend në derset e më parshme. Allahu i lartëmadhruar me një ajet kuranor thot: Bismillahirrahmanirrahim, ja ejuhen nasu të ku rabbekum u ledhi i khalakakum min nefsin wahidatim, wa khalaka min ha zaujëha, wa betha min huma rijalen kathiren wa nisa, wa të ku Allah e ledhi të saeluna bihi wal arham. Allah i lartë madhruar në këtë ajet kuranor, ja bënd qartë gjithë njerëzve ja bënd qartë se Allahu i lartë madhruar është aj që ju ka kriju. Pra ndaj e keni frigatë, gjithë njerëzve. Mirë po tek njerëzit pastaj ndahen një grup që s'don me ndëgju dhe kundërshton, ndërsa grupi tjetër që don me respektu Allahun e lartëmadhruar. E ata që të cilët nuk e ndëgjojnë, nuk respektojnë, ne nuk kemi domon përgjegjësim para Allahut të lartëmadhruar, por e jon jashtë që t'ju tregojmë të gjithë dhe se Allahu kështu thret. Me ju frigu atij cili na ka kriju neve. Prej çkafit na ka kriju, Allahu i lartëmadhruar më herët domon në ajete të tjera ka bërë qartë se njeriu prej shkafit është i kryuar prej dheo, lo që dohën për gjësi, si e din dohën e si besimtar musliman, mirë për në vazhdim i ka tregu gjithë njerë dhe se ju të gjithë jeni bita Ademit, a.s. E prej Ademit, a.s. është kryu Hava, gruaje e ti. Kjo ajet kuranor gjithë njerë dhe ja bënd qartë se njeri ju është i prej ardhur, apo e ka prej ardhën qysh prej Ademit, a.s. Ademi është baba i gjithë njerëzimit. Mirë po, pasta janë shpërnda njerëzit në përtok dhe kanë dalim në ngjyrë, në të folër e kështu me radhë. Mirë po, ku janë ata të cilët e kanë mendjen e shëndosh që të kthehen këto argumente dhe të bindën se Allahu i lartëmadhruar është ai që na ka kriju? E pasi që të bindën se Allahu i lartëmadhruar është ai që na ka kriju, duhet një respekt dhe një falënderim që ka nevojë vetvetja jonë, duke e patur parasysh se Allah nuk ka nevojë për ato që i kemi përmendë më herët për ibadete e kështu me radhë. Po ne kemi nevojë për ato. Pse në histori dhe në jetë e shifni edhe ju si xhema dhe e shohin gjithë njerëzit të cilët e kanë mendjen e shëndosh dhe besimin, ashtu siç ka porositur Allah, ata të cilët nuk e kanë besimin, me të vërtet janë të humbur. Ashtu siç ka thënë Allahu i lartëmadhruar, se nganjëherë edhe në vetveten e tyre gjejn probleme. Nganjëherë gjejn probleme edhe me njerëzit më të ngushtë në familje. Nga njëherë gjejnë probleme edhe me ata të cilët janë më larkë pak, mirë po i kanë të afërm dhe i ndërprejnë marrëdhënie. Pse? Imani për cilin Allahu i lartëmadhruar ka folë në Kur'an me fjalën e ti, që kur të lexohet fjale e ti, dridhen zemrat. Ajo zemër që dridhët e ka parasysh se njeri ju që meriton mës afëm i ti gjindem ati dhe të jem afër ti, është i afërm. Me një fjalë tjetër, disa njerëz kur i thret këtu në këtë drejtim, në këtë fjalë, kur dikush shemëllësht i afërm dhe kundërshton një njeri, domon që e ka me drejt, domon është në familje, e ka me drejt, ky afërm e kundërshton, ata ignorantët të tjerë thonë, pa i veti kështu po thotë, më dikush tjetër.
Kjo është një ignorancë, kjo është një ignorancë që ka qenë në kohën më herët domon. Para se të vinte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit domon kur u flit ke diçka që është e vërtet, vetëm se nuk ishte diçka në përputhje me dëshirat e veta dhe me epshet e veta më njëherë në kundërshtim. Na si besimtar musliman, ne si besimtar musliman, duhet ta kemi parasysh se mbajtja e lidhjeve farefisnore është e thirrur apo kërkohet prej Allahut të lartëmadhruar. E Allahu i lartëmadhruar, pasi që e bën të qartë se me i besu Allahut, me i frigu Allahut të lartëmadhruar, dhe mos me adhuru dikën tjetër, Allahu i lartëmadhruar pastaj e bën të qartë wattakullaha alladhi tasaluna bihi wal arham. Keni frikë Allahut para atij që do të jepni llogarin. Po gjithashtu keni parasysh dhe mbani lidhjet farefisnore. Frikoni jo Allahot në mbajtjen e lidhjeve farefisnore, se si po sillni me ta, si po veproni me ta, apo i dilni në ndim kur kanë nevoj ata, apo i ndini në ndim me këshill kur ata kanë nevoj, qofshin për gzime apo qofshin edhe në raste tjera. E besimtari musliman duhet ta ketë parasysh se këshilla e tij për të afrumin është si në vështirësi, po ashtu edhe në gëzim. Se nga njëherë dikush prej besimtarë musliman edhe në gëzim del jashtë kontrolit. Andaj obligimi jonë për me imbajt këtë të afrmit është që t'i këshilojmë edhe në kohën kur kanë gëzime. E në kohët kur kanë hidrime, kur kanë mërzi, atër ne vazhdojmë me mësimet. Me cilët mësime? Me edukatën e atyre të cilët ishin afër kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me mësimet e mësuesit të mbar njerëzimit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që ta këshillojmë njëri tjetrin dhe të vazhdojmë me këto këshilla. Dhe gjithmonë e kemi parasysh se këshilla ju bën dobi besimtarin musliman. Në qoftë se e gjejmë një mënyrë me të ashpër që nuk kupton dikush, e zgjedhim një mënyrë të butë. Se në qoftë se gjithë njerëzit bëhen që me fort thonë diçka, ky e thot me të nalt, me zot nalt, ky tjetri me zot nalt, çka del aty, kur gjon tjetër? Atëherë pra, ai që është me iman më në rregull dallohet në këtë rast. Ai që është me iman ashtu siç thot Allahu i lartëmadhruar, dallohet këtë rast dhe bën lëshim me pak, mirë po duke e pas parasysh se mos me i thyr rregullat që kërkon Allahu, por me vetmin qëllim që këtë zbutet me fjalë të buta dhe pastaj më vonë ta kujtojnë. Në histori dhe në kohën sa jetojnë evrejmë të disa njerëz. Se në momentet e ndryshme kur ballafaquhen me probleme, tensionohet gjenja sa që qështojmë na e ngrenë hundën shumë nërë. Mirë po pas një kohë, imani është kështu. Kur ai e kupton se ka gabu, kthehet dhe i kërkon falje. Kështu ishte edukata e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, jo për mu hidhru, mirë po në rast se kishte hidhrim, duhet me i kërku faljen. Andaj ky mësim, jo vetëm se në familje, jo vetëm se me të afrit, po drejt po e them edhe për këtu në xhami të mund është. Kur ka diçka mes besimtarë musliman, atëherë më i miri është ai që shpejton edhe kërkon falje. E në qovë se del në shesh që nuk i ka bo diçka, atëherë veta ja pala tjetër thot, o vlasëm ke bo kur gjom. Po Allah që përblev që po i prind selamit, Allah që përblev që po i prind të mirave, me qëllimin e vetëm gjithmonë që e kemi thonë se besimtarët musliman duhet të jenë të lidhur njëri me tjetrin. Besimtarët musliman, disa hadithe që vjen, janë të lidhur njëri me tjetrin, sikur se tulla që thurren njëna me tjetrin. Kur thurren njëna me tjetrin, bëhet një mur. Pastaj hadithi tjetër, shtagat e holla që i ka morë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një oshty letë. Mirë po, zbashku nuk thejen. Këtë duhet me pas parasysh ne si besimtarë musliman, me qëllimin e vetëm që të jemi bashkë, duke unisur. Prej mbaqjeve, rendit në familje, që kemi folur netve tjera, duke respektuar nanën, babën dhe familje që janë mrenda shtëpijës, pastaj me edalë do mund të respektimi të afërmëve tjerë, mbaqja e lidhjeve me ta. Jo me ndërprej lidhjet, me qëllim do mund se një fjalë, diçka që e ka thonë, mirë po në atë kohë është edhe ajë domon me islam regull, tash ndërpreja domon lidhja pse një fjalë diçka është thonë, dhe nuk shpejtojnë asë njonjë deri të pajtimi, sepse punon dikush tjetër atë. Kush janë shtaj tashun me i kërku falje atin. Kjo është ignoranca. Kush është shtaj tashun e atin me i kërku falje. Gjemati nderuar, vlla nderuar, edhe në qoftë se është më i vogël, me vite, bëllu ti prej atyre që kur ndodhë dishka ti ti thush atin e më falë. E me qëllim që ajma i riu të përfitoj e prej kësaj dhe pas jetës që ti të largohës prej këti misioni që jenë këtë botë, për në botën tjetër, njerëzit të thojnë se vëllaj o konë njëri mirë.
Vallahi u kon njëri mirë, e se cili kur përmend diçka rast, atëherë pra dhe në momentet kur varroset, para se të varroset, edhe me lajket bojnë doa dhe thojnë, o Allah, qashtu logarit dhe qashtu ka qenë. Kur thoi njerëzit fjalë të mira për të. E jo, shemull pas vdekës, më u bën ata tillë që kur vdesmi, edhe të afërmit të folin keq fjalë të këqija për ne, se sukon njëri mirë, se s'jemi kon rahat prej tij e kështu me radhë. Prandaj si besimtar musliman duhet ta kemi parasysh që të mbajmë lidhet njëri me tjetrin, me të afërmit, me qëllimin e vetëm që Allahu të jetë i kënaqur. Dëgjoni se çka thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku Ebi Hurejra gjithashtu e transmiton një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se Allahu kur i krijoi gjitha krijesat, mirësia dhe me të afërmit, nderi me të afërmit është ngrit tek Allahu i lartmadhruar, dhe një pyetje dëmon për gjendjen se çka është kjo çështje, dëmon për ata të cilët i ndërprejnë dëmon lidhjet, se çka është kjo, e ka pyet Allahun e lartmadhruar. Pastaj Allahu i lartmadhruar i ka thonë, "Ky është vendi për ata të cilët i ndërpresin lidhjet." Pastaj Allahu i lartmadhruar i ka thonë, "Mirësjelljes me të afërmit i ka thonë Allahu i lartmadhruar, "Ema tardhina an asla man wasala?" A je i knaqër që ai i cili ty të afrohet dhe të vjen ty në vizitë kështu me radhë, edhe unë të jem i knaqër me të, edhe unë të jem afër ti? I ka thonë Allahu domon mirësjellës, a je i knaqër që ai që të vjen domon që i përmbahet kësaj mirësjellës me njerëzit, me të afërmit, vizitohet me njëri tjetrin në gëzim dhe hidhrim, a je i knaqër që edhe unë e ta duat njëri, edhe unë e tjema afër ti? Atëherë, ju është pastaj domon, wa akta men katak, gjithashtu domon, gjithashtu në qovë se dikush ndodhë që nuk i përmbahat kësaj mirësjelës dhe interpret lidhjet me të afërmit, unë e të largohen prej ti dhe të lëanësh atë. Kalet i ka thonë mirësjelja, domon respektimi që bon njëri me tjetërin, i ka thonë, bela, gjithsesi oj, o Allah, gjithsesi o Allah i lartë madhruar. I ka thënë, po, duk shtu që tjetë, që njerëzit tjenë afer dhe ti tjesh afer tyre, po kur ata i ndërpresin lidhet, ti të largosh për ty dhe ti lesh anësh. Allah i në rujtë për i kësani, Allah në bovë për e asen shkallës parë. Pastaj, kale, fedhake lek, kjo është për ty. Allah i ka thënë, pastaj, kjo është për ty që njerëzit mbajnë lidhje njëni me tjetrin. Kjo është një ftesë që besimtari musliman, përveç që ta llogaritë vetën se është vëlla me dikën, është vëlla me dikën, përveç që ta mbaje lidhjen dhe të kuptoje se është vëlla me dikën, ta kuptoje gjithashtu se duhet të mbaj lidhjet me të afërmit e tyre. Duhet të mbaj lidhjet me të afërmit e tyre. Pastaj thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u in shi'tum." I tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shokëve të vet, "Lexoni nëse doni, lexoni fjalën e Allahut të lartmadhruar, se çka thot Allahu i lartmadhruar. فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم." Allahu i lartmadhruar i ka porosit besimtarët musliman dhe i ka thonë se nëse ndodh që ju ndërpreni lidhjet, është frikë që prej Allahut të lartmadhruar, ju vije dënimi pasi që ju e keni shkatërruar rregullin që e ka caktuar Allahu i lartmadhruar. E prishni rendin tuk, indërprejeni mardhënjët njëri me tjetrin. E qka thot Allahu i lartë madhrua në vazhdim? Thot, ula i ke ledhine le'anahum Allahu, fe asammehum wa a'ma abësarem. Këta jenë ata që indërprejnë lidhët njëri me tjetrin, Allahu i lartë madhrua i malkon. Me të afrmit, kur indërprejnë lidhët pa kur një farë sebepi, por dhe kur ndohë me sebep, dishka domon, linë domon qështja e afrimi deri tek tjetri. Këta jenë grupi, këta jenë grupi që Allahu i lartë madhruar i malkon. Fe asammehum wa a'ma abësarehum. Allahu i lartë madhruar jam byllë veshtë dhe nuk mundër me ndëgju të vërtetën. Kur fol dikush me të vërtetën i do këtë prapë. Wa a'ma abësarehum, dhe gjithashtu jam byllë sytë dhe nuk mundër me e pa të vërtetën. Jam byllë sytë dhe nuk mundër me e pa të vërtetën. E fela jetë të dëbërun e lë Kur'anë, e ma ala kulubin akfaluha. Besimtarët musliman, pika e por njerëzit përgjësi, pastaj besimtarët musliman, a nuk e lexojnë fjallën e Allahut të lartë madhruar?
apo në zemrat e tyre ju kanë mbyll dhe nuk shohin se çka është e vërtet dhe nuk shohin se çka është e mirë. Prandaj, xhamati nderuar, duhet me pas parasysh këto fjalë të Allahut lartmadhruar, kur e sqarojnë çështjen se si duhet të sillemi mes vetit, ne duhet të jemi prej atyre që shpejtojnë dhe nxitojnë që të mbajnë lidhjet njëri me tjetrin. Mirë, po mos harrojmë, kur ka padrejtësi, të jemi gjithë së bashku dhe në mesin tonë kur është, ti thojmë se ti këtë gjë ke bërë pa drejt. Ti këtë, me këtë punë, jo vetëm se e ke shtyp këtë si person, po i ke bo pa drejt, edhe ndaj Allahut të lartë madhruar, edhe ta kishe parasysh sa Allahut malkon për këtë punë, se ti e shkak që po e prish këtë rëndë. Ti po bon shkak që po e prish këtë rëndë dhe onë mesin tonë. E kur bon besimtarët musliman kështu, atër pritët hajri, pritët e mira prej Allahut të lartë madhruar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu me një hadith tjetër thot: "Men ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa fi athari falyasil rahimahu." Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush dëshiron që të mirat rrezku prej Allahut të shtohet të vijë hiç pa ndërprerje dhe jeta e tij në vazhdim të jetë në rregull çashtu ç'i duhet, falyasil rahimahu. Le të vazhdohet të mbaje mirësjellët me të afërm. Mos t'i ndërprej ato, po çka të vazhdoje dhe cilët mirë me njëri tjetrin. Disa dietarë thonë, me këtë mirësjellën dhe mirëmbajtjen e rendit me të afmit, kuptohet një çështje, shumë çështje kuptohen që dalin si rregulla. Si pikë e parë ne duhet ta kuptojmë se kuptohet mbajtja e lidhjeve farefisnore me njëri tjetrin, me i mbajt lidhjet, mos më i ndërprej. Pastaj me i dashur ata më shumë se tjerët që janë më lart. Se gjithmonë ajetët që vinë, në qoftë se ka prej të afërmëve që e meritojnë me i dhënë ndihmë, kush vjen shpreh? Ai që është më larg apo ky që është afër? Ky që është afër. Këto këta ajetët që flasin edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj domon me dashurat që është më afër më shumë se tjerët, nuk është për qëllim të bëhet dallim mes vllaznive, mes besimtarë musliman, mirë po gjithmonë besimtari musliman fillon me atë që është më afër. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithin e tij ku thot khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Secili prej juve është më i dashur te familja vet. Pastaj thot edhe ju jeni, unë jam më i dashur te familja ime, edhe ju jeni më dashur te familja juaj. Çka kuptoj me kët? Se rreti kur është si familje, normal që e kanë dashninë mes vetë si familje. Pastaj fillon rreti mos gjeru si besimtar musliman si vëllezër, ashtu si ka emëruar Allahu i lartmadhruar Kur'an. E besimtari musliman duhet të jetë si qel. Atëherë kur kanë nevojë, janë të pasur mirë, po kanë nevojë ti më ju dal ndihmë, të afërm ju del ndihmë. Atëherë kur kanë nevojë me ju ndihmu se janë të varfër, ti ju delë në ndihmë. Andaj, këtë çështje duhet ta kemi parasysh ne si besimtar musliman dhe mos të bëhemi sukur se ata të cilët nuk janë musliman. Kur janë gëzimet, jemi aty. Kur janë hidrimet, jemi aty, se në të dy rastet ne dimë se çka të flasmi. Jo me nxit njerëzit që të bojnë diçka edhe më tashpër. Jo me nxit fjalë që njerëzit ta keqësojnë gjendjen edhe më tepër, po thret me fjalë të buta, thret me fjalë të atij i cili i krijoi gjithçka, që të zbutet njëri me tjetrin, që të ketë njëri me tjetrin një mirësjellje sa më të mirë me qëllimin e vetëm që para Allahut të lartmadhruar të kenë mirësjellje, të kenë domosht përblim tek Allahu i lartmadhruar. Një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "As-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqa." Kur jepni njëri që është miskin, fjala miskin është që punon nga pak, mirë po nuk mund me mbulu të ardhrat e familjes krejt. E ky, këtiri lejohet me i dhon zekatin që e përmend Allahu i lartmadhruar, lejohet me i dhon sadaka kështu me radhë. E thot, gjendja kur jep sadaka këtij miskinit, kur jep ti llogaritë të Allahu i lartmadhruar vetëm sadaka. Dërsa thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vazhdim: "Wa 'ala dhir rahmi thintan." Thot, në që ndërsa kur jep diçka atij që është i afërt, që është i afër dhe i varfër, thot sadaka wa silla. Thot, edhe sadakane e mërin shpërblimin edhe të sadakas, po e mërin shpërblimin edhe që ti përmban lidhje me të afërmi. Dy do më thot. Ndaj të afërmi t'i ki dy. Ndërsa atin e të largët që se ki në familje, që se ki farefis, atin do më pëjdimon pëse ka nevoj. Shpërblimin e ki veç si sadaka. Ndërsa ndaj këti të ndi që ki të afërt, preja kribave, ki do më edhe pëse e meriton me idhon si fukara apo si miskin, po gjithashtu edhe pse është i afërt. Dy shpërblime do. Andaj duhet ta kemi parasysh ne si besimtar musliman. Kto që ju përmendën deri tash ndihmët, me i dalën ndihmësin gëzim, hidhrim dhe raste të tjera me fjalë kështu me radhë,
disa prej tyre i gjenë që janë obligim, po disa prej tyre i gjenë që janë mendum. Do mund të preferushme, ki mundësi mirë, nuk ke mundësi, Allah nuk lyp do mund logari. Këtë do të me kuptuna, për disa qështje, obligim e ki, për disa qështje do mund e ki të preferushme, nëse don mirë, nëse ke mundësi mirë, nëse jo, Allah nuk logari. Pastaj një hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ku një njeri e pyeti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe me këtë po e përfundojmë dersin e sonë, mos vanojmë më tepër, kur e pyeti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, inna li qarabatan aslihum wa yaqta'uni, thot kam disa të afërm, unë i shkoj i vizitoj, ata ndërprejen prej me, nuk vinë. Pastaj thot, wa ahsinu i lejhim, wa yusi'una i leje, thot unë ju baj vepra të mira atyre, ato ma këtejnë me të keqë që shtojmë na. Pastaj thot, wa ahlumu anhum, wa yajhaluna alej, unë silën but, ata më logaritin mu se unë jam i prapambetër. Apo dëmonë, su kërse më bojnë se unë një njërantë së marrë vesh këto punë. Atëherë të kalem, lejnë kun të kema kult, i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nëse je që ashtu që shpothu ti, vazhdojnë fjala, feke enne ma të sifuhum ulmelle. Thot, gjenja jote me ato është, si kurse ato më godit me do një smundje, e ti për ata je është si kurse ilaq. I jështë ju vjen ilaqin, mirë për ma vonë ju vjen i mirë se ju kalon smundja. E ti për ato je që shtu. Edhe dush me vazhdun këtë gjenje. Pastaj, wa la yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alehim ma dumta ala dhalik. Edhe ti për deri sa jenë këtë gjenje, qysh po thu, edhe nëse je që ashtu, prej Allahu të lartë madhruar, vetëm se të mira kanë me ardhë. Vetëm se të mira kanë me të ardhë. Nëse ti këtë e vazhdun, mirë po, këtë po du me sjaru, dhe një hadith tjetër që ashtë, po e ndërpresmi, me shpresë që ka dhe hoxhallar tjerë që spjegojnë këtë drejtim, dhe i ndëgjën edhe prej tjere këto këshila. Këtë drejtim, tek ne besimtarët musliman është një problem se ka ala njolla të ignorancës. Ka ala shenja të ignorancës që para se më uzu, para se më konë që ashtu musliman që shduhet, me e më dohen krejtë sot i logaritmi si musliman, mirë po me punë, para Allah të lartë madhruar, mos dalin që ashtu që një kanë mësim. Pa namazë e pa punë tjera që kërkojnë prej besimtarët musliman, mos nisen para Allah se puna keqë është. Andaj du të me vazhdu me namazë e me tjera që kërkojnë prej besimtarët musliman. Mirë po, atë që dashtë me përmenë, se te kënesët edhe pse besimtar musliman, kur ti thush, a e vizitove po, mirë thët hoqë, unë e vizitova, mirë po, a i s'po vjenë, ma si s'po vjenë, a i edhe unë e s'shkoj. E kjo është shenjë, dhe mund që ne s'mundomi me praktiku islamin ashtu si ashtu. Mirë po, ne si besimtar musliman, duhet mundohemi kjo, ashtu si që janë fjalë të Allahot si gjvinë. Ashtu edhe porosit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu edhe veprojnë. E kush i përmbahet fjalës së Allahut dhe porosive sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, përgjithësi me siguri se nuk do të humbaj, po edhe ata të cilët i ndëgjojnë këshilla, këto këshilla nuk do të humbin. E lutim Allahun e lartmadhruar që të na bëjë prej atyre të cilët në çdo formë dhe në çdo gjendje dhe në çdo rast kapen për Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam taslima katira. Na ibani Allah.